Sistemi Teams është rikthyer, por ai ende nuk po funksionon me kapacitet të plot. Ministria e Brendshme bëri të ditur se ngërçi me pika doganore të Greqisë është kaluar, por qytetarët që kalojnë kufirin drejt Maqedonisë së Veriut po përballen me probleme për shkak të paralizimit të shërbimeve që ofron sistemi. Përveç doganës së qafthanës në Tushemish dhe Goricë të Madhe, edhe sot punohet me regjistra gjë e cila ndikon në shtimin e radhëve. E njëjta situatë është edhe në portet kryesore të vendit. Konkretisht në Durrës dhe në Vlorë, regjistrimi i qytetarëve që kalojnë kufirin drejt Italisë është kryer manualisht. Ndërkohë, që sipas kapitenerisë, pritet që në mbrëmje të niset një traget drejt Brindisit. Autoritetet bëjnë me dije se sistemi është rikthyer në pikën kufitare të Kakavijës e Kapshticës. Jo, nuk ka asnjë problem. Edhe kur ardhëm dhe kur u kthyem, nuk kishim asnjë problem. Po, tani është kthyer. U shoh radh këtë radh. Po, s'po shikoj probleme gjana. Normal duket tash. Por tash këtu jam unë më, se di më mrapa më vonë. Ndërkaq në pikat kufitare me Malin e Zi, në hanin e Hotit dhe Muriqan, ndonse problemet e sistemit janë rregulluar, qytetarët ankohen për radh të shtuara. Nga kalun, më lash që ta që kam melun për jere, po që adion, jo rezis me kalun zë të dëgunit. Palidhe, se di pse po palidhe. Po ashtu edhe në Morin, nuk u firin me Kosovën, situata është normale. Pas më shumë se 24 orë nga sulmi kibernetik i Iranit, sistemi Teams është rikthyer në normalitet në 7 pika kufitare të vendit.